Kush do t'i marrë qelsat e BMW seria 1? Kush do t'ia hap dyert dhe të kthehet me të në shtëpi? Qelsi është në dorën tënde. Dërgo SMS me fjalën BMW 1 në numërin 4949 dhe hyn në lojë për të fituar shpërblimin kryesor. Ose çdo javë fitoni nga një HP mini laptop dhe Nokia E75. Fati është në dorën tënde.